Kjo dhome pajisur me gjëra shumë ngjyrshe, prej sodit utje do të shërbej si këshillimore për gratë shtatzëna. Në këtë qendër të hapur në ambientin e punktit shëndetësor në fshatin Drajkoc të Shtërpcës, do të angazhohen këto dy infermiere, njëra shqiptare dhe tjetra serbe, të cilat do t'i këshillojnë shtatzënat dhe partneret e tyre për hapat që duhet ndërmarin gjatë muajve të shtatzanis dhe në kohën e lindjes. Kje qendër është e mirë pritur shumë edhe për këtë trivën tonë, me qenë se vetëm një hapi por ka fillu, kanë fillu edhe pacientet më më lajmru, kështu që pinistrit filloj kjo punë më zvatu, edhe i në të knaqëm me këtë projekt. Sa vendoni që këtu i ringo ati gratë marë me marë këshila, sepse është një vend rural? është një vend rural, amo shumë janë përsusur edhe shumë janë aktive këtu. Me njëren kanë fillu unë më interesimi grave për këshila, kështu që për sot këmë pos paciente, po mjaftem për i nesë. Punoj me kolegën Gordana, edhe kështu të njëherë që 16 vite jena këto të punu, fillojmë një shështë një shumë të mirë, te i për organizimit mirë. Po, trajnimin këna qenë në Ferizaj, edhe ati me doktor Reshën Drit, me mëtrë Violet jena ndohë shumë mirë, trajnimin ka vazhdo shumë mirë, edhe këto jena të... Ambientin janë ka ndërgullu? Po, falënderit për krejt këto kontributet dhana. Qendra për edukimin e nënave, përkatësisht të shtatzënave, tash disa muaj funksionon edhe në Ferizaj. Ky model që si pas specialistës së mjekësisë familjare Drita Lumi Demiri, ka sjell rezultate shumë të mira, do të shfrytëzohet edhe në vendet e tjera. Demiri potencoi faktin se tek shtatzënat dhe familjet e tyre është rritur vëdësimi sa i përket nevojës për të vizituar këto këshillimore. Pikërisht funksionimi i mirë i shërbimit në Ferizaj i ka obligu donatorët që të hapin një shërbim të tillë edhe në Shtërpc. Ka qenë ideja jone qendrës sonë që një komunë fqinje t'i ofrojmë një shërbim të tillë, me çrast do t'i ofrojmë edhe ndihmën tonë profesionale sa i përket trajnimit, ecurisë së punës, si me i rekrutu shtatzënat me me u vizitu në qendër dhe me marë këshillat. Kjo pra është ideja. Tani më janë të angazhume infermieret e qendrës 2 të mjekësisë familjare të Ferizaj dhe së bashku do të shikojmë të ndërtojmë kapacitetet njerëzore këtu në një komunë fqinje, të cilët e kanë mirë prit, në kanë thonë se kemi qenë mjaftë të braktisur, jemi ndi jo mirë, ndihemi krenar që na keni propozu dhe do të punoni bashkë me neve. Ndryshe që andra juaj në Ferizaj, që fa rezultate po si e? Tashmë falemderit për pytjen, tashmë flasim për rezultate, kemi një numër të madh të klienteve tona, tani më vinë edhe qiftet zbashku marrin këshillime, vinë edhe vjera zbashku menuset dhe ju pa tjetër do të vini të vizitoni qandrën tonë. Për këto rezultate flasin vetë shërbimet e lindjes, ku thonë se gratë shtatzëna po vinë me kërkesa, sepse qëllimi kësaj qendrës është të fuqizojnë gratë shtatzëna, dinë çka të kërkojnë prej mamis dhe prej personelit në sallën e lindjes. Ky është qëllimi, ta dinë çka e pret dhe të pas të kenë kërkesan nga stafi në sallën e lindjes. Ky është krejt qëllimi i këtij shërbimi. Në radhë part fuqizohet gruaja shtatzën me informacione. Çdo grua shtatzën që din, ajo është e fortë, e informuar, dit kërkoj prej stafi dhe të mos ndodhin gjona jo të mira. Konsiderohet që çdo lindje bart në vetë një rrezik, prandaj rrezik për jetën këtë rast edhe për foshnjën edhe për shtatzënën. Këtë rast gruaja e informuar gjatë shtatzënisë do din kërkon prej stafi ta parashëh rrezikun dhe më thon këtë mënyrë realizohet një funksionimi. Qendrat për kujdesin e nënave që po hapen në përqendrat mjekësisë familjare janë projekt i Fondacionit për edukimin e nënave me fëmijë. Mrika Aliu nga ky fondacion tregon se qendrat për shëndetin e gruas kanë treguar efikasitet, andaj edhe donatorët po vazhdojnë me ndihmën e tyre në hapjen e këshillimoreve të reja. Këtë qendër në që po hapim sot, kjo mbështetet prej zyrës së UNMIK-ut në Kosovë. Ne si fondacion e dizajnojmë këtë si program, ndërkaq koordinimi komplet bëhet prej stafit qendrës mjekësisë familjare 2 në komunën e Ferizajit. Funksionalizimi i shërbimit të riu mirëprit edhe nga drejtues të shëndetësisë në Shtërpc. Komuna Shtërpc është në fakt specifike se përket komunave tjera, për shkak se jetojnë edhe të komunitete të ndryshme. Ne funksionojmë dot të dy në ambulanta këto. Pjesa tjetër është struktura paralele, të cilat kënë obligimet e vetën, ndërsa në këto vetë ku jemi, dhe të gjysme objektet është funksionim ne, me stafin tonë, gjysma tjetër është me punëtorë strukturë paralele. Këshillimorja në punktin shëndetësor të fshatit Drajkoc do të punoj çdo ditë pune me orar të plotë.